Tani, sigurisht që një është me jamaru vetës qefin, edhe dyta është me pa po në thelbë se qëfar pëndodhë. Do të të e para, krejtë këto që janë levizje të aspektit forcimit të forcës sigurisë dhe të ushtërisë janë pjesë të analizës për kërsnimet e mundshme në Balkan për një konflikt i cili mund të jetë, si themi, zingjir i konfliktin në Ukrajin edhe tutje dhe natyrisht që edhe shtetet e bashkuarat Amerikës, edhe Gjermania, po edhe vendet tjera, kanë me posë synim, me posë aleat, që janë në onën e botës përëndimore në rastë një konflikë. Këtimi të izolimë, këmë në no atë sejmë e përsa përshënë e konflikë. Këj është absolutisht izolim në kuptimin e agendës së Kosovës me masat që jënë vendosë dhe ftesat që kanë zyrtarët krerët e shtetit Kosovës në vendet demokratike. Nuk ka absolutisht. Gjitha vizitat të cilat i kemi, i kemi vizita cilat bëjnë një uh, ngritje në flamurit të uh, alarmit për mos me provoku situatë në këto rëthona në cilat janë qështja e sigurisë në Balkan, dhe e dyta, uh, si themi, kërkesa me ngullm e zbatimit marveshës së Bruxelli dhe Ohrit, uh, të cilin e ka pranun kurti. Dhe të se e vizit që vije këtu, është vizit e cila e vendos në prioritet zbatimin e marveshës Bruxellit e dëtorit, të cilin e ka pranu vetë kurti, dhe kjo, kjo është raporti me cilin po flotë. Që ka pason izolimin? Me cila fakti konsideron që zoti kurti është izolim në marge në nërkëmtare? Gjithë shka prej në a, masave që janë financiare e deri tek vizitat normale, për vizitat normale shtetërore të krejere të shtetit në a, vendet e bashkimit e Europian, por edhe vendet tjera. Do të të në tregoni, cili krye minister, ka ndollë që 4 vjetë këtë mandat edhe të mos shkoj qoftë edhe njëherë të vetë në Amerikë në një vizit zyrtare të organizuar. Një, vetëm një, në 20 vjetë që në fundet. Tani nuk mundin me lujtë, lojën e dy me thonë edhe jemi e duan për kraje në shtetët bashkuarat Amerikës, edhe në anën tjetër të mos jemi në linjë të njëjtë me shtetet e bashkuara të Amerikës, sepse kjo nuk ndodh realisht, ose jemi ose nuk jemi në linjë të njëjtë, edhe ose jemi ose nuk jemi partner të çështjeve. Unë jam i bindur që ambasadori do të shkojë te secili kryeminist këtu. Përveç nëse ndodh ndaj në kështu ë uh, situatë e, e përjashtimit të ambasadorit Amerikan prej Kosovës, që nuk ma më më mërmenja që vijet dheri të ka jo punë. Po, takimet e regull të ambasadorin Amerikan jenë detyr, bilet detyr e zërshme, shumë e zërshme. Së të një zërshme, në farë e zërshme, së, së farë aspekti, këni zërshme. Sepse dush mu balavacu me fakte dhe me argumente, si kur që mu balavacu me për qështjene dinarit ashtë. Ideja është që nuk mundemi ne me befasi gjatë gjithë kohës me usilë ndaj partnerëve ndërkomtorë.